Përshëndetje miq. Shihemi së bashku këtë të dielë në Spitalin Veterinar Ndërkombëtar të Tiranës. Shpeshherë kemi qenë në këtë spital ku kemi trajtuar tema të ndryshme me veterinerët mjek që ndodhen në këtë spital që janë shumë të specializuar në shërbimet që ofrojnë. Edhe shembullin më të mirë kemi sot këtu në tavolinë, por ndërkohë dua të prezantoj doktorin Roland Macaj. Si jeni? Përshëndetje. Me delicjan, shihemi sërish, patmirësisht, episodin e kaluar, ne ishim në analizat që do i zhvillonim delicjas përsa i përket fazës përgatitore për të futur në operim. Po, atëre, si që thamë edhe në kaluar, delicja ju nështrua një kirurgji, ndërrujë kirurgji kalli për e që një tumori mamar, por fillimisht pas ekzaminimeve laboratorike, që do të thotë analizave të plotat të gjakut, Delicia ishte në kondicionet e dura për të përballuar fazën e operimit, anestezisë kryesisht, dhe ju nënshtrua ndërhyrjes që fatmirësisht rezultoi me sukses. Sot është këtu, shëndosh e mirë, është në periudhën postoperatore, gjendja është stabil, është aktive, dhe pas 10 ditëve Delicia si i qempente dhe është gati për të bashkuar familjarëve. Një operacion që rezultoi i suksesshëm, Delicia ne kemi sot këtu me ne, edhe shumë në formë duke, sepse unë po shikoja dhe më përpara që po luante, po vrafonte. Por si shkoi operacioni? Ka qenë një operacion shumë i vështirë. Sa zgjati dhe sa mjek keni qenë të pranishëm në këtë operacion? Atëre, operacioni në hoqa unë, në ndihmën, në asistentën e dy mjekve të tjerë. Si operacion, normalisht nuk është në operacionet e lehta, edhe vetë faktin që kjo delicia ka një mosh deri diku jo të re, po ashtu dhe tumori ishte një masë madhe, diku mos ga bëjë rreth 700 gram, se pasi e hoqëm e peshuam dhe quam edhe mostrën për analizë histopatologjike në laboratorin për katës për të na dhënë një përgjigje për lojnë e tumorit. Pas fazës operacionet, është pjesa që duhet të marri vetën, cilat janë rreziqet? Atere, rreziku numër një që është fill pas operacionit është dalje nga anestezia, që është procedura më delikate. Pas daljes nga anestezia, normalisht në përmjet fluidoterapisë, ruajtjes së temperaturës, kafsha i shtrohet një reanimimi të mirë fillt. Sa ekziston rreziku të përsëritet sërish një tumor të delicia? Atëherë, ky tumor ekziston mundësia e ripërtëritjes së tumorit. Për këtë arsye edhe ne çuam materialin kampionin e mostrës që morëm nga masa dhe laboratori do të na japë një përgjigje më të detajuar, por në momentin që qeni është i pasterilizuar, probabiliteti, niveli hormonal është një indikator nxitës për rritjen e tumoreve të tilla, kështu që nuk po shqetësohet si mundësi rishfaqja e një tumori të tillë, por gjithsesi përgjigje përfundimtare ne e presim nga laboratori. Si ndiheni ju pas një operacione të suksesshëm? Atëre, me këtë qenë personalisht u lidha pak më shumë se me qenë të tjerë, edhe me macet e tjera, dhe normalisht ndihem shumë i lumtur me operacionin, me rezultatin e operacionit dhe po shumë edhe me rezultatin postoperativ. Nuk di si ta përshkruaj të drejtën, është diçka... Një ndjesë e bukur kur shfuton një jetë. Pa tjetër, është diçka, është një qenie që nuk fletë, por vetëm manifeston, dhe më thonë, emocionet e saj në përmjet sjelljes saj. Me një vizit në spitalin tuaj, pashë që kishte edhe rastet të tjera të shtuara që po pritën për operim? Po, momentalisht kemi 2-3 rastet të tjera, të cilat janë në terapi intensive. Një rast është një husky i moshës 9 vjeç, është ushqyer me kocka dhe normalisht nuk rekomandohet. Dhe me ka simptomat blokim, konstipacion dhe të vjella me prezencë gjaku. Gjendja momentalisht nuk është e mirë, bëhet një kur suportive dhe në rast se gjendja vazhdon për njëjtë, mund të nështrohet një ndërhyrje kirurgjikale. Gjithashtu një rast tjetër është një maçok
i cili ka probleme me mëlçin, një anamnez e dyshimt nga ana pronarit, ndyshojnë për helmim, vlerat e mëlçis ishin shpejt larta, një toksikim, një shenje ikterike, ka rreth 5 ditë që trajtohet në spitalin ton dhe fatmirësisht situata po shkon drejt normalizimit. Fal kurës edhe fal kujdesjes së vetë pronarëve të cilët e kanë kapur në kohë si problem. Me gjitha të, për posë rasteve, për qenë dhe për mance, kemi dhe kapsh të tjera që vinë në spitalin tuaj si një dhi që ju vizitoj sot para dita. Qëfar problemi kishtë ajo dhi? Ate dhia kishtë që prej dy ditës që nuk u shihej mirë dhe kishtë gjendje letargjie. Normalisht ju nështëkoa një diagnozi, një imazherie, ku konstatuam që dhia ishte shtatzan, ishte barse, dhe ju bëj një analizë gjahu, ku kishte një anemi të letë, gjithashtu kishte një prezencë të letë infekcioni. Kafshët kalojnë shumë kohë këtu me ju, edhe para operacionit dhe pas operacionit, si në rastin e Delicias, si ndjeni që dojë për cilëdhe? Atëre, normalisht me Delicien, si që thamë pak më parë, jemi lidhur për vetë periullën e gjatë që Delicia ka kaluar këtu, jemi lidhur shumë me të, qofta dhe kjo me ne, dhe na bëhet qefi që Delicia është mirë dhe çdo gjë kaloi me sukses, dhe nuk na bëhet shumë qefi që do na largohet, por gjithsesi destinacioni i saj është familja, kështu që nuk do jetë vetëm. Do largohet, por e shëndetshme fal gjithë punës dhe përkushtimet tuaj. Roland, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Një punë sa më të mbarë dhe në vazhdim, jam e bindur për të gjitha operacionet që do realizojnë me sukses vetëm këtu në Spitalin Veterinar Ndërkombëtar të Tiranës.